është identifikuar njëri nga autorët e vrasjes së Eri Zefit në Mirdit. Në kërkim është shpallur Mikel Gjovalin Alia nga Fani. Ngjarja rënd ka ndodhur më dytëtor në Zallxhux. Vrasja e 34 vjeçarit dyshohet se është kryer në një zonë tjetër dhe më pas trupi i pajet është hedhur në kanal në fshatin Zallxhux. Eri Zefi, 34 vjeçari, i vrar me 6 plumba dhe i hedhur në një kanal në fshatin Zallxhux të Mirditës, është nxjerrë në prit nga vetë shoku i tij fëmijërisë. Hetimet e zhvilluara nga prokuroria e Lezhës kanë nxjerrë në dritë se për vrasjen e Zefit një rol mjaft të rëndësishëm ka kryer shoku i tij, Mikel Gjovalin Alia. Nga analizimi i shumë të dhënave të mbledhura përgjatë një muaji është arritur në konkluzionin se Mikel Alia ka nxjerrë në prit 34 vjeçarin. Ky fundit prej muajit shkurt 2019 kishte reduktuar lëvizjet e tij dhe frekuentimin e personave të ndryshëm, pasi ruhej një gjakmarrje të mundshme. Kjo pasi Eri Zefi është vëllai i duaj Zefit, ky i fundit. Në shkurt të këtij viti ka vrarë fëmijën e tij 45 vjeçar Martin Treca pas një sherrri banal. Si pasojë kësaj, Eri Zefi ndruhej një akmarje të mundshme dhe për këta i kishte marrë kërcenime të një pasnjëshme, por gjakësit e ti nuk mund të afroheshin shumë pra manesës, me qëllim ekzekutimin e Zefit pasi shumë shpejt do të binin në sy dhe do të vinin veten e tyre në rrezik. Atëherë, ata kanë filluar të vinë në jetë një tjetër plan, duke përpunuar dhe paguar shokun e ngushtë të Eri Zefit, Mikel Alia. Gjatë hetimeve është provuar se Alia ka komunikuar në telefon dhe në mënyrë verbale me Eri Zefin duke i kërkuar të bashkëpunojnë së bashku për të vjedhur në mesnat një sasi të konsiderueshme hashashi në një territor malor që ndodhet në fshatin Zallxhux të Mirditës. Eri Zefi ka pranuar ofertën e mikut të tij dhe janë nisur së bashku të dy me makinë në vendin ku ishte caktuar për të bërë vrasja. Ata kanë udhëtuar në mesnat në autostradën Durrës-Kukës dhe sapo kanë mbërritur në fshatin Zallxhux, kanë dalë nga rruga duke hyrë rreth 50 metra në një territor malor, ku Mikel Alia pretendon se aty do të vjedhin drogën. Sapo Alia dhe Zefi kanë dalë nga makina, mes shkurreve janë shfaqur dy persona të paidentifikuar duke ushtruar dhunë barbare ndaj Zefit. Më pas, ata i kanë qelluar me plot 6 plumba, 4 në kokë dhe 2 në gjoks, duke e lënë të vdekur në vend. Dy autorët së bashku me bashkëpunëtorin e tyre janë larguar. Trupi i pajet është gjetur nga fshatarët e zonës i mbuluar me gjak, të cilët kanë njoftuar policinë. Prokuroria dhe policia e Lezhës tashmë kanë identifikuar njërin nga autorët e kësaj vrasje, i cili është Mikel Alia, i cili ka shërbyer për të nxjerrë në prit Zefin. Momentalisht Alia është shpallur në kërkim, ndërsa dy personat të tjerë që qëlluan me armë Zefin dyshohet se janë larguar në drejtim të Kosovës. 34 vjeçari u ekzekutua me 6 plumba, 4 prej të cilve e kanë kapur në kokë, ndërsa dy të tjerë në gjoks në trupin e viktimës u konstatuan gjithashtu shenja dhune dhe vrasja rezulton të ketë ndodhur gjatë natës, pikërisht në vendin ku ishte gjetur trupi i viktimës. Viktima u gjeti vrarë në një zonë të pyllëzuar 50 metra larg rrugës së kombit.